ditët e parët, që shë kemi startu, të i pastru borë, ta bëj ke pucën, pucën me pastru. Kër ka pa nona që me të vartit që shtot është, normal edhe jo, ja ka njës me ndimu e ka kajtë. Po nona nuk ka koneve me babë e babgjyshe tonat. Mundojmi emrin e babës mija majtë, edhe mija forcu dhe ma mirë, ma mirë. Po unë jam kanë 13 jetë, i kom pas lufta kur ja ka nisë në Ravec, pej Ravecit, u shduft mësani me ik, e pej atyshit me autobus, u largum për ndrejtim Gërbetit. Jam kanë normal unë vllave, motra edhe nona, veç na të katërt, jam i kanë edhe u vendosëm në Austri mësani si refugjat, edhe aty në kanë që mësë një mbat krajcen, po thiret një vend malor është, edhe aty kemi pas, dhe me thëmë, me shkull, shkullën e kemi pas nga të. Ditët e parët, që shë kemi startu, të i pastru borë, unë me vlovin, shkovat e një që u kanë si kryesori aty, si portirë u kanë, edhe nuk pëm kujtu e diçka detalisht veç pak kum lyp besoj në bicikletë ose diçka kum lyp të aj edhe veç më ka dhon kacin, lapatën më ka dhon ndor tha nisja pastro bor në këtë shpita në bor mundës të më ja pastro bor nuk kum dit, do më thënë gjermanisht nuk kum dit heq me fol normal se fillimi ju kanë e vesh ta bëj ke pucën, pucën me pastru edhe kër e pastrova një shpin me adrin u ktheva peta e i thash s'ka kur gjo, thash s'ka pare, s'ka s'kem sen tha nisja, tha eren, tha dej në shkodhë në el, tha edhe është e rezultatin e me të vërtit ka dalë ashtot tu i pastru ata njerëz dilëshin jashtë, ta japshin ka nëjë qokolada, nëjë bombone, nëjë sen, edhe në ukzojshin me ato, në që ta e në konë momentet e para, dhe me thënë që a kemi startu. Kur ka pa nona që me të vartit që shtot është, normal edhe jo, ja ka njës me ndimu e ka kajtë, që shkene ardhju në katë ide, thash, ky portiri, thash, në ka orientu, thash, në ka kalzu, thash, për më ja njës me pastru, tje për rëndo kanë, veç edhe që kemi marë katë lojmin e babës, dhe me thënë që e kajmë ra, shumë e kemi marë na me vones, dhe me thënë nuk kemi dit na vidh, ose pej Kosovës, dhe me thënë që shkemi dalë të nëltë, nuk jemi kanë ti informum. Na kemi marë vesh besoj, mas njën një vite, një vjetë e gjysë, që të diçkat e kër kemi marë vesh, që në kajmë ra babën. Edhe në gazete kanë qitë. Atëherë, edhe kjo në ka ndimu shumë, se një vendasi jone, në ka dhonë gazetën, nonës ja ka dhonë gazetën, tha këqyre, tha, Abdullojnë, tha, e kanë qitë në gazetë, tha që e kanë vra. Vesh nuk është tha e vardet, se s'kanë pas qefa dhe ta me na, po me na tregu, mu mërzit na edhe ma shumë, tha kjo nuk është e vardet, tha, vesh kjo ju duhet, tha juve, par me marr dokumentat edhe dhe me thonë par me mujt me net në Austri edhe nona i ka kalzu atynve edhe fillë kur e kanë ledzu ata jënë informu normal s'kanë kalu pak ditet pak javet besej në kanë dhonë fillë pozitiv dhe me thonë që godzem me net në Austri dokumenta këta letre në kanë dhonë fillë mi pas cilin kur në kanë transferu për atyshit në kënë qënë Sant Georgen për thiret një vend, afër Salzburgut. Atje kur në kënë qënë, atje kemi startu një biznes tjetër, masi borë mos ka pas me pastru, u shduft me janis me diçka tjetër, edhe zoti madhë në ka qitë në këtë drejtim,
Shkodhën e kemi pas mas anë atje në San Gjergen, e kemi pas afër 3 km, në largë prej hajmit. Dej në shkollë me shku, nuk i pas as biciklet, ose në autobus me arë me të marë si refugjot, ose në isen. Dite e parë, ose java e parë, mu i me thënë, që mësusit i këmë thënë, thash, a kine i biciklet, se bashkë ja këmë njësë mirë me folë gjermanisht, dhe thash mësusit, thash, a kine i biciklet, thash me nadhonë, thash të shumë largë është, thash me arë 3 km, thash do ditë shi, kohë e keqë. Tha po, tha, hajdeni, tha, më përëmëtën, e pastrojmë, tha, pa drumin tem, në ndihmën ti, me vlavin, tha edhe unë i jojopit dhurat një biciklet. Edhe na gëzushe me nëzi presëshem veç e premtja me arë. Edhe mbrapa shkollës, u kënë këtu, si këtu shpithirin otpat, kur këm pa, jën kënë shumë bicikleta me një vend, afer 100-200 bicikleta, kretë, do jën kënë të prishta, do janë kënë vjetra, do janë kënë me gumë, pa gumë, mësusi, e ka njoftë atë portirin aty që arrikja i kryesore. Edhe i tha, tha, qëra, tha, këta janë, tha, të refugjat, tha, janë të hajmit, tha, të kisha lu, tha, sa herë vinë, që se kajnë interes, diçka me marë, tha, të lutën, tha, lejoja, tha, në të marin të senet, tha, se të hajmit, janë, tha, dhe nuk kajnë senet, heqë. Prej bicikleta të prishta, i marojshim, dhe më thonë, taman migra mirë, pa problem heq. Aty, po, veç në aty. Dhe më thonë, kështot ja ka njës taman biznesi. Unë këm pas qef, dhe më thonë, ma ka dasht ato, mi ndru gumat, mi qitë valanin, koshnicat mi ndreqe, zinxhirin me ly, me ule, me kalamaz, me najsen. A adre, dhe thonë, nuk ka pas qef, kur? S'ka pas qef, mi zhy durt me ule. Që kjoj zanate edhe në kanë danë njeve. Adri ka pas qef me sprej, me njëros bicikleta, me tulli farë në gjyrë, qëfar sprejën e kemi pas. Edhe kështu që i kemi da zanatat Adri në më thëmë me njërosje, e unë me mekanikë elektrikë, që edhe sot e kemë qatë biznesin. Njërës të menojnë, ju e një konë jashtë edhe për që to keni arritë. Ajo, okej, okay, veç unë besoj puna e Zotit edhe puna e nonës u konë kjo, që ka nejtë mëra pa neve për me arritë nga diçka, pika e parë. Që po du me thënë, zdo njoni mund me arritë ato që a e donë vetë. Veç problemin e rinive që a janë, ata po bazohen me telefon, po hupin ko shumë me telefon, që mujnë, zdo njoni mund me arritë, dhe me thonë, ka najsen me bo, veç duhet migra punës. Se pa punë, punë është, mujnë me thonë, si mu falë, si farzë është. Pa punë, nuk mund kërkush me arritë. Pa mrena vitit është, mas pakti, 3 herë, 4 herë, 5 herë, duhet me arritë, se nuk shkon ndryshe, edhe familjen e kemi mësu që shtot, dhe me thonë, unë jam i martum, 4 qikët i kam, edhe ta me nëzi presin veç me në lindje me ardhë, se pa mërë parasysh ku shkojsh diku në pushim, apet nuk i numrohet atynve, pse si jemi shku në Rahovec. I kom pasur në 9 vjetë, edhe për jetimi i jam personalisht, pëse jam konë maj vogël, u konë kujza problem, se s'mu isha edhe me përbalu, mos mu konë bashk kret, pa bo për shemëm. Edhe, po si mi dalë në Austri, dhe më thënë, u konë kret diçka tjetër, dhe më thënë, shteti tjetër kret diçka të rije, ndërtesat mlaja dhe për neve u konë ajo, shumë një sen interesant, se jemi mësu me Kosovën, nuk ka pas, edhi me ditë sotë që dalohet pi jashtit, po mendoj. Edhe jo nga ka marrë, diqysh do mentë, një ka marrë, pëse jemi konë shumë habitut, mas rrugëve, mas ndërtezëve, se në vend, edhe jo besoj pak e shumë, nuk në kalon me u mërzit, po u konë shumë vështirë. Më thonë, kur t'ja kemi njësë, bashkë me vëllonë, kemi një sen që u konë të na, shumë pozitivë,
u konë që imi konë gjatë më bashkë. Dhe me thënë, gjdo krejt familje jone i konë bashkë, nuk imi konë qkepëm. Dhe me thënë, me këshyraj punë të vetës e të mija. Në unë e nuri kemi qëndru gjatë më bashkë, po si imi i dalë në Austrit, kemi pas qef veç mu marrë me lajsen. Edhe kështu që ka lindë, me thënë, tu i folë me njerës, nuri konë ma i folë qëm, ka pas qem shumë me diskutu me njerës. Edhe qështë kalëzuej që kemë arrit dhe të mësuzi, të rësimtari, ai ne ka pas gjithmonë që jemi na bashk. E si që shta nuri që shtregoj që na ka marrë në podrumi, ja kemi ndimu dhe sene për mi dzujt jashtë. Edhe ne ka pas që jemi shumë aktiv, kemi pas qef nja televizor në sene vend. Edhe ashtu, lindi ma sene ideja, tu i marrë do sene si biciklete që që kemi marrë, i kemi punu tu li farë punet ndryshme, se realisht me punu ja kemi nisë me të vërdet në Austri, kështu start në kur të mënë për i fillimit tonë, i kemi njësë në Austri, për i të vëllëgjës me punë. Mi kemë na dy kompani, kompanija jam thiret Adri Bugari, karosëri dhe në gjyrose, karosëri unë lakionuk. Nuri, unë do më thëmë mirëna me në gjyrosin dhe me reparinë e karosërisë, do më thëmë kur jonë kjera të aksidentu me i drejtojmë edhe në gjyrosin. Nuri miret me mekanikë dhe elektrikë, i kemë zbashku diku 26 punëtore, edhe punojmë edhe vetë, jemi prezent të gjdo klienti, jemi prezent me to për mundi klienti me punën tonë, me kvalitetin tonë, dhe me thënë të knaqët. I kemi kry punët tonë edhe, dhe me thënë, zanatën tonë, edhe qështu, masane e ka hapë nuri mas pari biznisin të vetë, e mas 5 vite i kom hapë edhe une, masane. Dhe me thënë, i kemi dy kompanit në Damas, po jemi gjithë më në bashkë, kështu, punojmë në bashkë. Jemi përbol me svidet ndryshme, ka pas svidet pozitive dhe shumë negative. Po në fillim kemë pas shumë svidet negative se problemi është që jenë konë të li farë nacionalitetin ndryshme, mishëri që i kemi pas. Dhe si e dim, dhe me thonë, gjdo nacionalitet nuk është njëtë. Edhe për kërëre nuk kemi pas fort malë që kemi ditë pop-up, dhe me thonë, me arritë diqa ose me stashtu diqa, nuk kemi pas një farloj shty dhe më ropa, përveç nënës. Po, ndryshe koncetimi me babën, ndryshe shaman me nonën, po nona nuk akon neve me babë e babgjyshe tonat. Edhe kemi startu, kemi pas shumë svide të ronde në fillim, kuptuhet se Nuri ka pas diku 23 vjetë, edhe une, kure ka hapë Nuri biznisin të vetë, unë komponum fix me një firmë, që e ku marrë zanatin, që e më kone lasin zëndës, edhe mas orarit punës komponum bashkë me nonën, nuk e lejsh ato vetë, por në gjendaj në orë 10-11 natës gjdo ditë. Edhe që që jënkon të ri, që që mikon të ri, nuk në mërshin njerës seriosisht. Atëm se kanë thënaj se këta të rije, kanë dollë raste, janë dollë shumë raste që njerës vishin me ndrejtë kjera, edhe me qesin në rezervë e mërshin kjerin, nuk në pakvëshin as pjesë të as punë e sen. E na gradualisht pikësiv gabime, jemi mësu ka dalë, ka dalë edhe në lidhë vendi, pëse edhe plus jemi djemë të dëshmurit partë Rovecit, Abdullah Bugari, edhe mundojmi emrin e babës mja majtë edhe mja forcu dhe ma mire, ma mire. Si kalon e jetë për këjtë Kosovën, tash mundojmi nam me vazhdu lidhjet edhe mi majtë shkur të shqitë tradita tona që e kemë. Mesajnë i kisha dhonë të rive për me besu në to që apovojnë. Dhe me thënë, mos mu dëshpëru për nej gabimit ose kur të hapin nej biznesës nejsen, ose mu konë si punëtori thjeshtë, me punu me të vërtet që që e ka reni, dhe me thënë me shumë besni kri dhe me shumë besim, dhe me thënë me ju përkushtu punës një 100% edhe mos me hupat atë vizionin të vetë, dhe me thënë se herë do kërdo ka më shpërbluja jo.